Reroute, platforma që lidh shqiptarët më profesionist kudo në botë. Reroute është një platformë e re digjitale që synon të zgjidhë një nga problemet më të mëdha të emigrantëve, barrierën gjuhësore në shërbimet thelbësore, qoftë në Shtetet e Bashkuara, Evropa, kudo qoftë. Emigrantët shpesh e kanë të vështirë të komunikojnë saktë me mjek, avokat, agjent pasurive të paluajtshme apo institucione, dhe shpesh mbështeten tek të afërmit vetëm për përkthim. Reroute lind pikërisht për ta thyer këtë varësi dhe për t'u dhënë emigrantëve mundësinë të lidhen drejt për drejt me profesionistë që flasin gjuhën e tyre amtare. Platforma është falas, shumë e thjeshtë për t'u përdorur dhe funksionon si urë mes përdoruesve dhe profesionistëve të verifikuar. Mjafton të regjistrohesh dhe përzgjedhësh gjuhën, profesionin dhe vendndodhjen dhe brenda pak sekondash shfaqen profesionistët që përputhen me kriteret. Kontakti realizohet brenda vetë aplikacionit me mesazh ose telefonat, duke garantuar privacy, siguri dhe komunikim të qartë. Reroute ofron sot kryesisht shërbime në fusha ku komunikimi është vendimtar, si shëndetësi, ligj, real estate, por është i hapur për profesione si edukator, designer, këshilltar, specialist, personazh, çdo profesionist që flet një ose më shumë gjuhë dhe dëshiron ndihmoj komunitetin e diasporës, mund të regjistrohet si provider. Profili kalon një proces verifikimi për të garantuar besueshmëri dhe transparencë. Edhe pse starti lidhet ngushtë me komunitetin shqiptar në SHBA, vizioni i Reroute është global. Platforma synon të shërbejë çdo komuniteti emigrant në botë dhe bëhet pika e referencës për gjetjen e profesionistëve që flasin gjuhën tënde pa kufi dhe pa burokraci.